i nderuari kryetar i bashkisë islame të Kosovës, Mufti Nuhem Tërmova. Të nderuara familje Hajrullah, të nderuar përfaqësues partive politike në Gjilan, të nderuar organizata të dalura prej luftës, familjarë të dëshmorëve, të nderuar studiues, të nderuar pranëshëm, vëllezër dhe motra. Kam nderin dhe privilegjin e madh që sot të shpreh mirë se ardhe në këtë eveniment shkencor kushtuar jetës dhe veprës së mullaj Idris Gjilani, të organizuar nga Këshilli i Bashkisë Islame në Gjilan dhe Lidhja e Historianëve të Kosovës, Ali Hadri Dega në Gjilan. Përndër të 20 vjetorit qlirimit Gjilanit dhe 70 vjetorit të martirizimit të mullaj Idris Gjilanit. Të nderuar pranishëm, jemi mbledhur sot në këtë simpozion studiuos të profileve të ndryshme, nga gjitha trojet tona me qëllimin e vetëm për të shpalosur vlerat dhe virtytet e hoxhës, miftijut, e para së gjithash virtytet e larta të birit këti vendi, i cili tërë jetën ja kushtoi fesë e kombit, e mbi gjitha organizimit dhe mbrojtjes me dinitet të vendit. Mullaj Idris Gjilani për këtë qëllim flijoi edhe vetën duke u bërë kurbani atdheut dhe ra shahid për mos vdekur kur, nga se dëshmorët nuk vdesin, përse ata janë gjallë, sikur janë gjallë, dhe të gjithë dëshmorët tanë të luftës së fundit, pa gjakun e cilve nuk do të shijonin dhe asë nuk do të jetonin sot të lirë. Si mifti i Gjilanit, Mullaj Idris Gjilani reorganizoi miftinin e Gjilanit në rrëthim, me pasurin e ti personale ndërtoj shkolla e gjami, ndërsa ligjëratat e kishte për mërëci e këshilla. Mullaj Idris Gjilanin me rezistencin e ti bashkëluftëtarët e ti dëshmuan dhe të rëguan botës mbarë se ne jemi popull që nuk rrim duar kryq kur në sulmohat vazhdojnë. Shembullin e Mullaj Idris Gjilanit e ndjekën edhe shumë imame hoxhallar edhe në luftën e fundit në Kosovë, ku afër 40 imam rënë dëshmorë në mbrojtje të vazhdojnë, të motivuar nga atë dashuria, urdhrat kuranore dhe porosit profetike. Të nderuar të pranëshëm, studime dhe simpoziume të tilla janë shumë të rëndësishme, e sidomos kur kemi të bëjmë me figurat të shuara të kombit, që me sakrificat e tyre sublime u flijuan në shërbim të kauzës tonë kombëtare e fetare. Ne Këshilli i Bashkisë Islame në Gjilan, para 2 vitesh kemi ribotuar, promovuar librin e profesor Dr. Mohamed Pirakut mbi Mullaj Idris Gjilani. Por se kemi të patë arsyeshme që të organizojmë edhe një simpozium shkencor mbi figurën poliedrike të Mullaj Idris Gjilani, nga se vepra dhe figura ti është më madhe si një libër. Me këtë rast më lejoni të falenderoj lidhjen e historianëve të Kosovës, Ali Hadri Dega në Gjilan, për kontributin e tyre dhe përgjigjen e tyre pozitive që bashkërisht organizojmë këtë simpozium. Këshilli i Bashkisë Islame në Gjilan do të vazhdoj të jetë përkushtuar të organizoj simpoziume dhe evenimente të ngjashme që kanë për qëllim ndriçimin e figurave tona kombëtare e fetare. Me këtë rast, më lejoni që para ju shpalosë dhe projektin e arshëm të radhës, ajo është simpoziumi shkencor mbi figurën e madhe të alimit tonë të nderuar Mudarris Haki Efendi Sërmaqës, mudarrisit të medresës atik në Gjilan. Fare në fund, edhe njëherë të kjo falemderuar për pesëmarrjen tuaj, dëshiroj sukses e mbarësi gjatë punëve dhe seancave të këtij simpoziumi. Edhe njëherë, urime 20 vjetori, faleminderit të gjithëve. Selamun alejkum.